ndodhet në zonën e Ishkënetës, është lagja me numër 17 fraksioni në Durrës, por këtu banorët nuk janë dier kur pjesë e qytetit. Në zonë shikon fëmi që është kujdesur luaj në mes të lagjes, krejtësisht informale. Këtu nuk bëhet fjalë as për hapsirat e gjelbëruara, dhe aq më pak për kënde lojrash për fëmi. Operatori Adrianet Televizion ka fokusuar një ditë normale të banorve të kësaj lagje. Pamjet flasin vetë. Siç mund të shihet, këtu mbetjet janë sheshit. Kontenierët mbushen shpesh dhe tërheqja e mbetjeve kryhet vetëm një herë në 24 orë, duke krijuar këtë pamje. Larg të qenurit një zonë urbane, banorët e kësaj lagje nuk janë dier kur pjesë e qytetit të Durrësit. Premtimet nga ana tjetër nuk kanë munguar, veçanërisht gjatë fushatave elektorale, por që janë mbajtur pak, për mos thënë fare. Në këto kushte, pamjet flasin vetë për një mjerim social ku po rriten fëmijët e ardhmja.